Kurse e treta pastaj është në këtë ta lëm mhm. Edhe këtu një ish kryetar bashkie është në. Po. Po, çfarë problemi ka? Jo, ta lëmë meqë është në hetim për të mos nxjerrë. Nuk është folur fare për këtë gjë. Nuk është folur për të mos nxjerrë sekretin hetimor, ta lëmë. Okej, jo, dakord, jam vetëm dua të di çështjen, në kuptimin për çfarë bëhet. Kjo është kjo ka të bëjë për një pronë private e cila në vitin 1944 është marrë nga shteti dhe është persekutuar qytetari për 50 vjet. Mhm. E ka rimarrë me vendim komisioni në 95-ën dhe në vitin 2000 ka marrë leje ndërtimi dhe në vitin 2020 i është prishur dhe shtëpia. I është marrë dhe prona për herë dytë. 2020-ën? 2020. Kanë bërë një pallat aty? Aty është bërë një hotel me pesë yje. Hotel me pesë yje? Po, në një qytet në UNESCO. Si wow. Berati. Berat, në Berat. Hotel me pesë yje. Po, domethënë të grabisësh pronën private. Hotel me pesë yje në Berat, s'po më vjen tani. Hoteli i fundit me pesë yje që është bërë në Berat. Po, cili është, nuk po më kujtohet, ai që është tek te shkolla, te ish hoteli. Ish shkolla, ish hoteli, Ish konvikti i shkollës Kristo Isak. A ja, nuk e di këtë që. Ish konvikti dhe ish mhm. konvikti dhe ish mensa e shkollës Kristo Isak, e cila i është njohur familje, një familje Beratas. Beratit. Po. Keni lidhje ju me këtë familje? Jo, nuk kam lidhje, por është një rast, thash, unë se unë ish familje ish pronarësh jam. Më, ju përket, ju përket si, si më përket, histori, po jo kjo histori. Më përket si historik, sepse them dhe mendoj, tani njëherë nga 44 në 90 na i morën, po. i rimorëm dhe në 2020 ta marrin prapë. Por në herën e parë e mori shteti e përdori për qëllime shtetërore, po. e bëri konvikt. E bëri mens, tani e merr për turizëm. E merr shteti sepse aty është bashkia që mhm. ka falsifikuar. Atëherë ju paskeni denoncuar ministrin aktual. Ish kryetar bashkie thash. Okej, në rregull, jo thjesht. Pra, me pak fjalë, në SPAK, ndërkohë që flasim, ka po- dosje për Ervin Demon, për Erjon Isajn, për Belinda Ballukun, për Frida Krifcën, janë dosje në SPAK të në punë e sipër. Ja, ka dosje për ish kryetarin e bashkisë mhm. Beratit, ka dosje për ish ministrin e brendshëm të Shqipërisë, ka dosje për ministrin në detyrë, që mos zë emra, se nuk dua të zë emra. Unë nuk merrem, nuk bëj kallëzim për për persona konkret. Po, për institucionin po, për që ai drejton. Po. Se ai ka firmosur në pozicionin e një kryetari bashkie dhe në një fuqi që t'i jep kryetari i bashkisë. Kur në zonat e vogla, në qytetet e vogla, mhm. pushteti lokal ndikon shumë ke njerëzit për arsye të shumë ndihmë ekonomike, ndihmë sociale, të punësuar, janë faktorë. Si nuk e kam... Si ndodh, ça ndodh me njeri i cili ja marrin, me ça, me ça, si ja morën, domethënë, çfarë i thanë? S'të përket ty se, është e shtetit? Jo, ja morën me idenë, sepse është një pronë me interes, është pronë që kufizohet me bulevardin Republika, po, është një pronë po. me vlerë, po, dhe? por dhe personi është ish prefekti i Beratit. Personi që e kanë marrë? Që e kanë marrë. Nuk ah. e kanë marrë një njeriu thjesht. Ish prefekti i Beratit i po, kanë marrë. Po ai s'bënte dot ndonjë gjë vetë? Po bën, po, po ja. S'ka bërë dot gjë vetë, ai është jashtë, mm. është në Amerikë. Mm -hmm. Ka shkuar atje ku ka tre vajzat e veta. Mm -hmm. Bashkëjeton tani me, bashkëjeton. Jeton me vajzat për arsye se shtëpia e vetmja shtëpi që ka në territorin shqiptar, mbas kaq vite punë, është ka dalë sipas ekspertëve jashtë e paqëndrueshme. Dhe për këtë arsye, dhe për këtë arsye ka ikur ke vajzat, ndërkohë që vazhdon betejën për Një, një po janë tre, bujqësia, mhm. rrugët dhe prona private. Dhe prona, tre janë. Tani po përgatitesh për të katërtën. Jo, yes. Jo. Po ça do presësh njëherë që këto të marrin drejtim? Sho, me punën që unë bëj të përditshme, për mua nuk ka interes. Për mua unë i bëj dëm punës sime, sepse unë me, me këtë sistem punoj. Po. Mhm. Por këto tre mirë është çdo person të bëjë në një të bëjë ndonjë punë. Po jo për rast, për fenomen. Dikush për turizmin, dikush për mhm. të bëjë denoncim. Ja, të kërkojë të drejtë, të bëjë denoncim. Ja, ja, ja vlen thoni ju? Ja vlen në kuptimin, po flas në kuptimin e drejtësisë, a shkon drejtësia në vend një ditë? Drejtësia shkon gjithmonë, shkon. Gjithmonë. Gjithmonë. Ju besoni. Duhet përpjekje, duhet mund, po shkon në vend. Patjetër. Ju besoni, domethënë. Patjetër ju besoj. Tek Spaku, edhe pse për shembull mund të mos ketë emrin e Altin Dumanit, herës tjetër do ketë një emër tjetër. Nuk ka rëndësi. Ti çdo person duhet të bëjë detyrën e vet. Mos pres gjithmonë nga se Spaku çfarë do bëjë? Spaku ka një 20-30 prokuror, nuk do do mbulojë gjithë territorin shqiptar. Çdo njeri duhet të kërkojë. Vendin ku duhet të denoncojë. Vendin ku duhet të denoncojë. Vërtet zgjati në kohë, por e drejta do dalë se nuk Pra, njerëzit se ka shumë njerëz të cilët dorëzohen, domethënë, ja në rastin e prefektit, ai ka punuar në administratë dhe praktikisht e kanë marrë sy për sy, se s'ishte më. Po të ishte. Po, s'kishte më tre vajza kishte, nuk kishte ndonjë djalë në. E di, e di këtë frazën. Më bën shumë përshtypje kjo që keni bërë ju. Unë ju kam lexuar copa copa, domethënë gjithandej, po kisha vërtet interes që t'ju takoja për t'i ditur të treja dhe për të kuptuar çfarë ju shtyu, sepse shtysa juaj për të mos u kthyer më pas. Më vjen, më vjen tmerr të t'i rikthehem përsëri emigracionit. Jo se është i keq. Po. Por që të vesh, të vish të vesh. Ku ishit ju? Unë në Athinë kam qenë, po të shumë... Gjithë kohës, nuk lëvizët nga Athina? Gjithë kohës. Për tre vjet. Po. Një periudhë po. kohore, trevjeçare, pastaj u detyrova... Ku punuat, ça pune bëtë? Ndërtim. Ndërtim. Dhe një inxhinier, projektues, punonit në ndërtim. Çdo gjë e kam pasur të lidhur vetëm me pjesën e ndërtimit në gjithë. Silleshin keq, paguanin pak, ça bënin? Në rregull ishte, në rregull ishte, por ajo gjë, të gjithë ata që ikin jashtë, mm. gjithmonë ëndërrojnë me shpirt janë këtu brenda. Pavarësisht se fizikisht për arsye të fëmijëve, jetesës, unë isha beqar në atë kohë dhe u riktheva. Rrinë, i rrinë të detyruar, po jo se duan të rrinë jashtë në emigracion. Biles një kolegu im me 5 licenca eksperti që është në Amerikë, më thotë të gjithë amerikanët që kanë lindur, shqiptarë amerikanët, po ata që kanë lindur, jo ata që kanë qenë në Shqipëri, e kanë ëndërr të kenë një shtëpi në Shqipëri. Gjithë shqiptarët amerikanë. Kështu që Dhe sidomos tani që Shqipëria po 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 zbukurohet, po rregullohet, si të duket ty apo beton i madh? Pjesë, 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 pjesë ka po një shpopullim masiv që për shembull unë kam marrë 23 hektar me qera, po unë këtë vit po mendojmë që 13 hektar t'ia rikthej bashkisë, i them nuk më duhen se s'ka njerëz kush t'i punojë, kanë shpopullim. S'ka njerëz aty për të punuar. S'ka për të punuar. Po jo, ka. Unë jam inxhinier, s'mund të shkoj të Jo, e kam fjalën atje ka punë, por nuk shkon njeri të punojë në tokën që ti ke marrë. Po s'ka, se, tregoj një rast kështu, mm -hmm. histori që është e vërtetë. Mbasi u përpoqa dikë ta bind që do kesh një rrogë të mirë, do kesh një makinë, mm -hmm. për atë tokën që për të punuar, e, përgjigja e fundit ishte ti rrofsh për gjitha këto, por nuk mua s'më vjen nusja këtu. S'më vjen nusja. Për arsye se dhe femrat nuk martohen më në fshat, në fshat që shpopullohen. Fshatra që kanë ngelur nga 10 persona me pa qendra sociale, pa shkollë, pa E di, para ca kohësh kemi komunikuar me një me dikë që çoi grupin në fakt, më ftoi mua po vajti grupi në një fshat të Beratit. Ui, që sa larg ishte. Sa larg pa rrugë fare dhe aty jetonte zotëria, sepse ai kishte qenë biolog dhe kishte vendosur të jetonte aty. Ishin vetëm tre familje. Tre familje. Kishin prodhuar, prodhonin një parajsë, domethënë çdo gjë që vjen nga ai fshat është parajsë, por ata ja kështu komunikonin duke i dhënë njëri tjetrit dhe duke marrë. Por nuk kanë rrugë për ta për ta nxjerrë në treg. Ndërkohë që ai fshat, domethënë i i sjellë në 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 i treguar, i i me i bërë me rrugë e tjera do ishte një diçka fantastike. Po flasim edhe për fshatra që kanë pasur asfaltin deri në qendër, siç është ai, si është një nga fshatrat që ka asfalt. Mm -hmm. Deri në qendër është ka qenë edhe tani në rruga nacionale 800 metra me asfalt dhe kur vjen puna kanë ngelur 10 fam 10 persona, jo familje, se familje janë shumë. Një plak nga një shtëpi, një plak nga një shtëpi. Unë besoj fort që Një rrugë mund ta bëjë ndryshimin dhe pastaj mbas rrugës do pak punë që ne të flasim për këto që quhen histori suksesi, të tregojmë njerëz, të tregojmë se si jetohet, të jetojmë dhe vetë, për shembull më beso, unë do kisha shumë qejf të jetoja në fshat. Tani mbase kjo vjen me moshë, mbase edhe mua të më thoshin 20 vjet më parë, do shikoja e çuditur, po. siç Por tani me qejf të madh do shkoja të jetoja. Bëja dhe emisionin atje, një mrekulli. Tre ditë. Po nuk s'ka, aq, tre ditë. Pjesën tjetër vija këtu punoja. Tre ditë Nuk është çudi. Po ngaqë janë kaq shumë rrëmujë këto punë të tokave, dhe unë nuk ngatërrohem me asgjë që është e paligjshme, s'jam ngatërruar asnjëherë, dhe prandaj rri këtu ke Komuna e Parisit. Ja, jam ngatërruar unë me gjë të ligjshme që e kam marrë me qira, që i jap qiranë bashkisë, mm. dhe bashkia nuk më mbështet në asnjë aspekt saj. Por dhe këtë verë, kanalin kullues që është detyrim bashkisë, se unë i paguaj detyrimin për ujitjen, m'u desh ta bëja vetë me fondet e mia private. Sepse nuk kishte naftë bashkia. Ke prodhuar diçka tek ajo tokë ndërkohë? Jo, është, unë mbjell pemë që duan paktën një dekadë që të vinë. Duan një dekadë. Do ti po punon për nesër. Kështu që edhe prandaj edhe Po s'ika. Po s'ike. Po s'ike. Sigurisht që s'do ikësh. Sigurisht që nuk do ikësh. Tani ke bërë një një i ke lënë vend vetes që të vazhdosh. Në mos të denoncosh, të punosh, të jetosh apo është familja që po po ndërhyn tani? Po kur fillon pastaj fillon familja, fillojnë fëmijët, fillon Ça thonë ata pusho babi? Janë akoma të vegjël për të më Për të thënë pusho. Janë akoma të vegjël, por vështirë është. Është vështirë. Fakti që nga Shqipëria po largohen masivisht. Unë shoh edhe njerëz që kthehen, nuk po se varet edhe si e shikon. Kthehen, po duhet bërë një analizë, në një analizë, një statistikë, për sa kohë arrijnë të rezistojnë dhe të jetojnë. Kthehen, po rrinë një vit, sforco të madhe dy dhe pastaj rikthehen prapë në në vendet e tyre. Ka njerëz që kthehen edhe dalin dhe kam pas të tillë që flasin, ankohen si të gjithë ne, se ne kemi dhe shumë nevojë të ankohemi, është pjesë jona e brendshme. E. Po, po pastaj ka dhe njerëz që rrinë. Duhet ka, ka, po sa rezistojnë dhe ndonjëherë rezistojnë vetëm nga inati që s'duan të mm -hmm. të rikthehen prapë atje ku Ndërkohë po të kërcënojnë përsëri? Jo. Jo. Tani o që Fakti që u kam dalë që unë i takoj paraprakisht, para se të fakti që paralajmëroj them dëgjo, unë nuk kam ndërmend të tërhiqem, do t'i shkoj deri në fund. Se çështje? Të pyesin një herë po ti ça do? Të thonë? Po ka më që thonë ça do, po tani, do ta kuptojnë vetë. Ta thash për ça dua. Unë e thash publikisht ça dua. Nuk dua të do bëj po ti betejë të fortë. Jo, jo, po ti thuash dikujt që vjedh, unë dua dua që të fitoj rruga, nuk e kupton ai. Edhe mua kur kam bërë një cikël emisionesh për tapin, këtë pyetje më bën, ti çfarë do? Në këtë rrugën e Kolonjës. Ka shumë të marrin lek njerëzit. Në rrugën e Kolonjës më paragjykuan në fillim, pastaj mm -hmm. filluan më paragjykuan me idenë që s'po kalon në rruga afër tokave tua. Aha, normal, po. Kur u bindën që unë nga gjyshi i babait jam nga Helmsi dhe pronar në atë fshat, po nga gjyshi nga nëna jam në fshatin Qafzezë që kalonte rrugë e re. Dhe ata janë kulak, kisha më shumë tokë ande. Nga këta kulakët. Po kisha më shumë tokë ande, u detyru, u e kuptuan që unë nga do që shkonte rruga, do kaloj nëpërmjet pronave të mia. Po nuk është çështje prone dhe çështje rruge. Sepse ti mund të kesh shumë prona, mund të kalojë rruga në mes, po po s'pate njerëz ti je i mbaruar. Ti je vetëm je i mbaruar në gjithë aspektet. Se ti mund të kesh pronë, po ti s'ke punëtor. Ti mund të kesh pronë, po s'ke traktor. S'ke traktorist. S'ke shumë element që duhen njerëzit. Ndërkohë Kolonja, ç'është për ty Kolonja? Si është Kolonja? Po t'ia tregoj dikujt që s'e njeh. Vendlindja për këdo është e mrekullueshme, vendlindja. Për mua Kolonja, për dikë tjetër që është nga Tropoja, Tropoja, për një që është nga Dibra, Dibra, nuk diskutohet vendlindja. Të gjithë rritemi me idenë për të ikur, do kur jemi të vegjël rritemi dhe me idenë do të shkojmë në kryeqytet dhe plakemi me idenë për t'u rikthyer mbrapsht një ta, një ditë. Vendli, është vendlindja ajo ai element që që të e lidh me I paçim vendlindjet nga herë më mirë, po që të jenë të tilla nuk ndodh sepse vitet ecin, po sepse ne përmirësohemi dhe flasim. Po, patjetër. Të falenderoj shumë. Faleminderit. Edhe për kontributin qytetar, po edhe që folët në shqip. Kënaqësi. Faleminderit. Ishim Ishim në një emision shumë interesant që mua më unë i besoj njerëzit që thonë nuk dua të kthehem, prandaj po e bëj ose e, e bëj për publiken, duke qenë se unë vetë besoj tek publikja. Njeriu beson atë që bën vetë. Ë regjistrohu tek Rudina Xhunga, Dritare Televizion, janë dy kanale që janë zëri yt. Zëri i rëndësishëm i njerëzve që vendosin të flasin sepse e duan këtë vend. Regjistrohu dhe na ndiq. Jemi shumë.